Ne duam t'ju ofrojmë sikur juve, edukatorve tanë, si dhe të gjithë punëtorve në kopsht. Testimi zvoglon mundësinë e shpërndarjes së pakontrollueshme të koronavirusit. Kur të gjithë ne jemi të testuar, kemi të gjithë ne më shumë siguri. Për këtë arsye, vlen nga data 26 prill 2021 obligimi për bërjen e testit të gjithë fëmijëve në kopsht. Kjo do të thotë se nëse fëmija juaj vjen çdo ditë në kopsht, ai do të sjellë dy rezultate negative të testit çdo javë. Ju e keni mundësinë të sjellni vetë një rezultat të testit. Testi duhet të jetë bërë nga një praksë e mjekut, banatore, apo nga qendra e testimit. Ose, ju e lene fëmijën të testohet nga edukatorët tanë të besueshëm në kopsht. Nëse fëmija ju a vjen vetëm një, dy, ose tre herë në javë në kopsht, mjafton një rezultat negativ i testit në javë. Ne do t'ju tregojmë se si funksionon testi në kopsht në fëmijëve. Se pare shkojnë të gjithë fëmijët i pastrojnë duart. Pashtu dhe edukatorët i pastrojnë dhe i desinfektojnë duart. Në një dhomë të qetë, të pasër e të besueshme, do të hapet materiali për testim. Aty ka një shtupë të shkurtër pambuku. Shtupa është e hollë dhe vetëm 1.5 cm e gjatë. Në paketë gjendet edhe një dozë vogël me përbërës e lëngshëm dhe një kasetë e testimit. Fëmijët të cilët mund të fryen hundën do të pyeten nëse mund të fryen hundën pa pasur nevojë ta pastrojnë. Do të ishte mirë nëse sekrecionet e hundës mbesin në pjesën e mëparshme të hundës. Edukatorët do të jenë të kujdesshëm tek fëmijët e vegjël në mënyrën se si e fusin dhe rrotullojnë shtupin e hundë. Gjatë testimit do të preket pjesa e brendshme hundës. Kjo nuk do të shkaktojë dhimbje. Do të ketë një presion të vogël, por fëmijët do të shpërqendrohen. Fëmijët më të mëdhenj apo parashkollor do të munden ta bëjnë vetë testin. Këtu do t'ju ndihmojnë edukatorët e kopshtit. Ata do të shikojnë që shtupa nuk do të futet shumë thellë në hund, dhe që fëmijët ta rrotullojnë shtupën mjaftueshëm dhe saktë. Ky proces bëhet në të dy vrimat e hundës. Shtupa pambukut do të gjendet në një kuti të para përgatitur. Edukatorët për kujdesin për panimin e sakt të testit. Nëse rezultati i testit do të jetë pozitiv, do të informoheni direkt. Tani, ka gjë sa të më dha që fëmija ka marrë koronavirusin dhe për këtë arsye fëmija do të vi me njëherë në shtëpi. Ne do t'ju thërasim me njëherë. Fëmija juaj do të ndahet nga fëmije tjerë të qirdhës. Pa tjetër që do të qëndrojë fëmija juaj në përkujdesin tonë të nësë të arrini të merë një të, për shambull në oborë ose në një dhomë damas në kopshtë. Tutje duhet kjo fëmi të bëjë testin PCR në një qendër mjekësore me fokus të testimit të koronavirusit. Derisa dhe rezultati, duhet fëmija juaj të qëndrojë në shtëpi. Në qoftë se rezultati testi del pozitiv, do të pranoni një thirrje nga Departamenti i Shëndetësisë, i cili do t'ju informoj çka do të thotë ky rezultat për fëmijën tuaj. Ne ju falenderojmë për mirë kuptimin dhe për krajen tuaj. Nëse keni ndonjë pyetje, ju lutëm kontaktoni menaxhmentin e kopshtit të fëmijëve.